Do të kalojmë te një temë krejt tjetër. Do të flasim për fondacionin SOS Fshatrat e Fëmijëve, një organizatë kjo jo qeveritare, e cila përkrah fëmijët e braktisur dhe ata të cilët janë në nevojë. Në Kosovë ky fondacion vepron që nga viti 1999 dhe kemi parë që kanë realizuar aktivitete të shumta, ndërsa burimi kryesor i financimit të SOS Fshatrave të Fëmijëve janë pikërisht donacionet, sponsorizimet, si dhe përkrahja e shërbimeve, por edhe aktiviteteve, përmes të cilave grumbullon fonde, ndërsa një ndër to janë edhe kartolinat. Kolegja jon Afërdit Duraku, na ka bërë një përmbledhje të tërë punës së tyre të cilën e bëjnë, kështu që ju ftoj ta ndjekim së bashku. Fondacioni SOS Fshatrat e Fëmijëve është organizatë jo qeveritare për kujdesje sociale që përkrah fëmijët e braktisur dhe në nevojë. Si çdo vit tjetër, edhe si vjet ekipi i Radio Televizionit 21 trokiti në derën e familjes më të madhe në vend. Ndër arsyet kryesore pse këtë herë ishim në mjediset e SOS Fshatit të fëmijëve në Prishtinë janë këto kartolina. Pak nga ju vlen shumë për fëmijët në nevojë, thot Ora Bityqi, të cilën e zëteri e ndonjëherë edhe e zbardh drita, duke punuar për fëmijët pa përkujdes prindror dhe në rrezik të braktisjes nga familja biologjike. Pra edhe si vjet, SOS Fshatrat e Fëmijëve kanë ardhur me modele të reja të kartolinave dhe një mundësi më shumë sigurisht për të uruar e shkëmbyer urime dashuri për njëri tjetrin në këtë fundvit, duke fal një copës dashurie edhe për fëmijët e SOS Fshatrave. Kështu që më shumë për kartolinat për këtë fundvit dhe mbas edhe për gjithë vitin, flasim me Ora Bityqi nga SOS Fshatrat. Në të vërtetë jemi në shtëpinë e SOS Fshatrave. Është gjithmonë kënaqësi t'ju kemi këtu. Energjia fantastike që ndihet brenda këtyre mureve është e parezistueshme. Më vjen shpesh mall të vi këtu dhe ndaj ca momente me juve. Faleminderit shumë, faleminderit Afërdit. Me të vërtetë është kënaqësi t'ju kemi këtu edhe posaçërisht në këtë kohë kur festat e fundvitit deshtëm ngjallin edhe ato emocionet, qofshin ato të gëzimit, po edhe mallngjimi, sepse e kujton gjithë vitin e besave se kujton edhe se si ka shku viti, dikun ka shku pak ma mirë, dikun kemi ngec. Ne në SOS gjatë vitit 2025 jemi kujdesur për 30 fëmijë dhe 12 të rinj pa përkujdesje prindrore. Njëkohësisht kemi mbështet 600 fëmijë nga 200 familje në rrezik. Kështu që viti ka qenë një vit me plot angazhime, me plot sfida, po që e mira është që po e përmbyllim me suksese, po e përmbyllim me ngjarje të mira, me rëndësi fëmijët janë mirë, familjet, kështu që pavarësisht sfidave të cilat i kemi pas gjatë vitit, apo angazhimeve të shumta, viti po përmbyllet mirë. Pra nëse një vit ka përcehet duke pasur mundësinë të ofrohet gjithçka për ata fëmijë, atëherë SOS konsideron që është viti suksesshëm. Pavarësisht në për çfarë rrugë kalon. Sigurisht, unë kur po them që është viti suksesshëm, po flas për sukseset e fëmijëve. Ne si vjet kemi shumë ngjarje të cilat na kanë motivuar që t'japim edhe më shumë prej punës të cilën e bëjmë, punës tonë të përditshme. Ora, mund t'i dim ne dhe shikuesit cilat kanë qenë ato ngjarje të cilat po i thua? Ka disa, po unë do të mundohem t'i ndaj disa pak më ndoshta të veçanta. Si vjet njeni prej djemve tonë ka qenë pjesë e koncertit në Vjenë, koncerti i cili mbahet tash e sa vite dhe në Vjenë kanë fituar vendin e dytë. Mas pari për ne ka qenë një kënaqësi shumë e madhe që dikush prej nesh, një fëmijë i joni, të jetë pjesë e këtij koncerti, e lënë mo të vijë me një çmim nga atje. SOS është shembull edhe i familjeve të vogla se si duhet të krijohet besimi e vetbesimi tek fëmijët? Po, mundemi me thënë shumë, sepse kemi qenë edhe pjesë e Parlamentit Evropian. Një ndër vajzat tona ka qenë jo vetëm pjesëmarrëse, po ka qenë
me thonë kështu, ka qenë para deputetëve të Parlamentit Evropian dhe ajo ka qenë personi i cili ka shtru pyetje për të drejtat jo vetëm të fëmijëve që janë të vendosur në SOS, por për të drejtat e fëmijëve kudo në botë. Kjo ne na ka përmbush me shumë dashuni mas pari, po edhe po ndihemi shumë krenar, sepse kjo është ajo qëllimi i SOS fshatit, që fëmijët të rriten me ta kenë vetbesimin, ta ngrisin zonin edhe të jenë të lumtur. A mund themi që këtë zë të dëgjohet e ka bërë të mundur i gjithë stafi dhe kujdesi i SOS fshatit? Po, mundemi me thonë shumë, sepse posaçërisht për vajzën e cila ka qenë pjesë e këtij takimi, kur ka ardhur te ne, ka qenë një vajzë shumë e ndrojtur, që ta shohim atë, ta ngris zonin edhe të flet me aq vendosshmëri, jo vetëm për veten, po të flas për gjithë fëmijët të cilët janë në rrezik, pavarësisht se në çfarë kujdesi janë, apo a janë me prindrit e tyre, me familjarët e tyre, apo sidoqoftë, me të vërtetë është një ndjenjë që është një satisfaksion shpirtënor, që me të vërtetë kemi një rezultat të mirë. Sipas drejtoreshës së programeve Ora Bityqi, SOS fshatrat e fëmijëve në Kosovë kanë për qëllim që fëmijët pa përkujdes prindëror dhe në rrezik të braktisjes të kenë një të ardhme më të mirë, ndërsa këta fëmijë më shumë se kur ka nevojë për përkrajen e shoqërisë dhe të institucioneve. Unë shpesh them, rezultatet tona nuk shihen sot për sot, po as nesër e mbas nesër, ne na duhet kohë që t'i shohim rezultatet, po besomni, nuk ka kënaqësi më të madhe se sa kur e shohim një të ri, të re, e cila është e zoja apo i zoti vetvetes, ngrit zonin për fëmijët e tjerë. Kjo është një rrugtim të cilin e kemi bos bashku me ta dhe ku ma mirë se sa me i pa rezultatet pozitive tek ata. Ora, a mund themi që familja e SOS fshatrave është modeli më i mirë edhe i familjeve të vogla që mund të merr shembull se si të edukohen, si të krijohet besimi e vetbesimi i secilit antar, qoftë i vogël, qoftë i madh? Do me thonë, nan e bab të bëhet edhe ata të cilët kujdesen për ty, të cilët mendojnë për ty, të cilët sigurohen që ti kesh të gjitha të drejtat, të mirat e kësaj bote, që këta fëmijë ta kenë një fëmijëri për të cilën do të kujtojnë edhe do të gëzohen kur të kujtojnë ditët e fëmijërisë. Ne punojmë si SOS, punojmë edhe me familjet të cilat ballafaqohen me sfida të ndryshme. Edhe ashtu siç e përmende, ne punojmë duke filluar në fuqizimin e tyre, duke fillu nga ato gjanat bazike se si të jenë prindër të mirë, se si të kujdesen për vetveten dhe për fëmijët e tyre. Kështu që ideja e një familje ideale kishte me qenë që thjesht të gjithë ta kenë një mirëkuptim mes veti, të kujdesen për njëri tjetrin edhe të ofrojnë ngrohtësi e dashni. Kjo është familja. Ne të rriturit pra jemi model i të vegjëlve. A mund themi se i gjithë stafi SOS fshatrave, SOS nëna dhe SOS tezet janë modeli mirë për ata të ri dhe të reja që janë rritur dhe tashmë janë prindër dhe bëjnë një prindërim të mirë? Po, ajo është qëllimi i SOS familjes, që këta fëmijë të rriten ta kenë një jetë të dinjitetshme, edhe të marrin një model se si një prind duhet kujdeset për fëmijën, se si ta kemi mbështetjen, edhe pse jo, po të bëhen prindër të mirë e të jenë antar të aktiv të kësaj shoqërie, të kontribuojnë në këtë shoqëri në të cilën jemi. Që asnjë fëmijë të mos rritet i vetëm, ne krijojmë familje për fëmijët në nevojë, tha Ora Bityqi. Në këtë mënyrë kontribuojmë jo vetëm në mirëqenien e fëmijëve, por edhe në përparimin e shoqërisë në tërësi. A mund themi që është momenti të aktivizohet shoqëria dhe të kontribuojë për SOS fshatrat dhe antarët e saj që të
grumbullojnë pak mjete financiare në këtë fundvit për të realizuar shërbimet e tyre? Po shfrytëzoj një mesazh që e dha vajza, të cilën e përmenda në Parlamentin Evropian, kur e pyetën deputetët se çfarë mesazhi kishe dhënë ti për ne, ajo tha, mos na ndigjoni vetëm sot, po na ndigjoni çdo ditë. Kështu që unë po shfrytëzoj rastin, edhe po marr një cops nga ajo të cilën e tha ajo në para deputetëve, unë po them që fëmijët të cilët janë pa përkujdesje, fëmijët që janë në rrezik, kanë nevojë që njerëzit t'ju gjinten afër çdo ditë. Jo vetëm në festa, jo vetëm në ditë të veçanta, po të jenë pranë fëmijëve çdo herë. Kështu që pak nga secili do të thotë shumë për fëmijët dhe familjet në rrezik. Mendoj që secili kemi mundësi me pak të ndihmojmë. E pak nga pak, atëherë sigurisht që ndihma për fëmijët dhe familjet në rrezik do të thotë shumë. Kartolina tradicionale të fundvitit nga SOS Fshatrat e Fëmijëve Kosovë sjellin më shumë se një urim. Ato sjellin ngrohtësi, dashuri dhe shpresë për fëmijët që nuk kanë kujdes prindror. Me vetëm €1, ju jo vetëm që uroni miqtë dhe familjen tuaj, por dhuroni mbështetje dhe buzëqeshje për fëmijët në SOS Fshatin. Po dhe njëkohësisht të gëzojnë familjarët e miqtë e tyre. Dhe mundësit pra, si vjet janë mbase më të mëdha se herave të tjera, patët 9 modele kartolinash, ka filluar interesimi. Keni pasur disa njerëz, kompani të cilët gjithmonë kanë suportuar mbase këtë fundvit duke blerë kartolina. Si vjet? Janë të njëjtit apo ka më pak e më shumë se vitet të tjera? Të njëjtit është interesant se njëherë kur bëhesh mik i fëmijëve, atëherë je mik për gjithmonë. Kështu që ata të cilët kanë blerë tradicionalisht kartolina kanë vazhdu me i ble kartolinat në të cilat i kemi, po edhe kemi edhe miq të ri, gjithmonë. Çka është interesante si vjet, edhe vitin e kalum, shumë shkolla kanë fillu t'i blejnë kartolinat edhe mësimdhënësit po e inkurajojnë këte. Dhe me thonë, gjithë klasa po vinë së bashku me mësuesen, po i blejnë kartolinat edhe po i shkëmbejnë pastaj. Kështu që edhe kjo po na pëlqen si një dukuni që ka fillu tash një 2-3 vitet e fundit, pse jo, sepse rinia, fëmijët s'ka nevojë ta dërgojnë një mesazh në telefon, po munden të ulen edhe ta shkruajnë një mesazh për bashkëmoshatarët e tyre, po edhe për familjarët e tyre. Pra kjo do të thotë që i ka rezistuar kohës kartolina. Po flas në emër të SOS-it, po edhe të fëmijëve, të gjithëve, jemi idhtar të kartolinave, këto kartolina ku i shkruan edhe ndan një kohë të caktume për me uru dikujt një vit të mbar, me uru një vit me pa brenga, një vit të suksesshëm me plot dashni. Kështu që për atë arsye i inkurajoj të gjithë ata të cilët kanë atë nostalgjin e mapashme, kanë mundësi që të ndihmojnë SOS Fshatin. Besoj që kjo është një mënyrë shumë e mirë që të ndihmojnë fëmijët e SOS Fshatit, po edhe njëkohësisht të gëzojnë familjarët e miqtë e tyre. Në Kosovë, ky fondacion vepron që nga viti 1999. Burim kryesor i financimit të SOS Fshatrave të fëmijëve janë donacionet dhe sponsorizimet, ndërsa në SOS realizohen edhe shumë aktivitete, përmes të cilave grumbullohen fonde. Patët 9 modele kartolinash, ka filluar interesimi. Është interesant se njëherë kur bëhesh mik i fëmijëve, atëherë je mik për gjithmonë. Kështu që ata të cilët kanë blerë tradicionalisht kartolina, kanë vazhdu me i ble kartolinat në të cilat i kemi, po edhe kemi edhe miq të ri, gjithmonë. Çka është interesante si vjet, edhe vitin e kalum, shumë shkolla kanë fillu t'i blejnë kartolinat edhe mësimdhënësit
po e inkurajojnë këte, dhe me thonë gjithë klasa po vinë së bashku me mësuesen, po i blejnë kartolinat edhe po i shkëmbejnë pastaj. Kështu që edhe kjo po na pëlqen si një dukuni që ka fillu tash një 2-3 vitet e fundit, pse jo, sepse rinia, fëmijët s'ka nevojë ta dërgojnë një mesazh në telefon, po munden të ulen edhe ta shkruajnë një mesazh për bashkëmoshatarët e tyre, po edhe për familjarët e tyre. Pra, kjo do të thotë që i ka rezistuar kohës kartolina. Në formën fizike është dhurata më e mirë. Ne kemi qenë ndër të parët që kemi fillu këtë fushar, edhe tradicionalisht... Ju kanë modele dhe organizatat e tjera. Po shumë mirë, ajo, ne veç na gëzon kjo punë, sepse pse jo, të miremi si modeli mirë, edhe po na kanë qëndru besnik shumë miq të cilët vazhdojnë t'i blejnë kartolinat dhe të kontribojnë në mënyra të ndryshme. Jeni të kënaqur me shitjen e kartolinave apo me donacionin i cili po arrihet të grumbullohet përmes kartolinave? Fëmijët të cilët jetojnë në SOS Fshat, jetojnë 24 orë në ditë, 365 ditë në vit. Sigurisht që kemi nevojë për miq të cilët nuk na harrojnë edhe na ndihmojnë çdo vit. Vazhdojnë të na ndihmojnë në mënyra të ndryshme, sa kemi nevojë, sigurisht që kemi nevojë, po që për gjithë ata të cilët na qëndrojnë afër, që së paku edhe na pyesin se si janë fëmijët, ne i falenderojmë me gjithë zemër edhe urojmë që vazhdojnë të na përkrahin në çfarëdo mënyre që ata kanë mundësi. Po institucionet janë miq të SOS-it dhe të fëmijëve? Të gjithë fëmijët që vendosen në SOS Fshat vinë përmes qendrave për punë sociale. Edhe qendrat për punë sociale janë edhe kujdestarët ligjor të fëmijëve që vendosen te ne. Kështu që është një bashkëpunim i ndërsjellë që mendoj që viteve në vazhdim pse jo edhe të forcohet edhe më shumë e të bëhet edhe më kompakt. SOS-i është familja më e madhe në vend dhe a mund na thuash ora si do t'i kremtoni festat e fundvitit? Qysh se fillon dhjetori ne kemi aktivitete, po aktivitete të këndshme, të cilat kryesisht vinë si ide e fëmijëve, sepse në fundit ne jemi këtu për fëmijët. Javën e parë të dhjetorit e kemi zbukuru së bashku bredhin në fshat, e kemi një bredh të madh që është tradicionalisht e zbukurojmë së bashku. Dhe ai bredh ka shpirt, nuk është artificial. Edhe në fakt, edhe kur të shohish është plot jetë, sepse aty secili prej nesh që vendosim nga një zbukurim, e kemi edhe një dëshirë, e shprehim do një dëshirë. Në ndërkohë, kemi edhe aktivitetet të tjera, të cilat i kemi organizu gjatë vitit, gjithmonë edhe me përkrasit e SOS Fshatit. Ne punojmë edhe me 31 dhjetor, sepse jemi këtu pranë fëmijëve, po që mbrëmjen ata e kalojnë secilin në SOS familjet e tyre. Ata i kanë zbukuru bredhin, e kanë bo menyn e darkës, do t'jenë pranë SOS nanave dhe SOS tezeve të tyre, të cilat gjithmonë sigurohen që fëmijët të kenë një fest që do t'a kujtojnë gjithmonë. Atëherë, ora faleminderit shumë, nuk po flasim për pritshmëritë e vitit 2026, sepse po e lëm një takim të radhës. Me shumë kënaqësi. Fillim vit. Me shumë kënaqësi, si gjithmonë, unë ju falenderoj që gjithmonë jeni pranë fëmijëve dhe familjeve në rrezik. Ju uroj një vit të mbar, një vit me plot suksese dhe shihemi në janar sigurisht. Çdo fëmijë është pjesëtar i një familje dhe meriton të rritet me dashuri, respekt dhe siguri. Ky është një parim themelor për fondacionin SOS Fshatrat e Fëmijëve, i cili punon me përkushtim për të siguruar një mjedis të ngrohtë dhe mbështetës për çdo fëmijë pa dallim etnie në Kosovë. Gëzuar festat.